E djela e fundit e prillit, fluksi shtuar turistësh të huaj në Sarandë. Tërheqja e tyre ishin natyra e Bregdetit shkëmbor në drejtim të Krorëzës dhe Kakomesi dhe plazhi pasqyrave, i njohur për ujërat blu, por dhe qyteti antik i Butrintit, Kalaja Lipashës në Butrint, si dhe Galeria e Artit. Sipas tyre vlerësohet klima mesdhetare, bukuria natyrore që bëjnë përshtypje të mirë, baret e restorantet me ushqime tradicionale, si në Sarandë dhe në Ksamil, por dhe miqësia ofruar nga vendasit. Bonjour. Bienvenue, on est ici en vacances, on vient de France. Jam nga Franca, kam mbetur e mrekulluar nga Saranda, ka natyrë shumë të bukur. Gjetëm restorante shumë të mira, si në Sarandë ashtu dhe në Ksamil. Staying for like a week now here in Saranda. Kurse unë vi nga Italia, është shumë bukur këtu. Kam mbetur e mrekulluar. Έχει πάρα πολύ ωραία κουμπί να περπατήσει. Vi nga Greqia dhe Saranda është shumë afër me ne. Po këtu është shumë bukur, shëtitëm në buzë të detit, pam limanin e bukur, tani presim të ndizen dritat, të shohim se si do duket. Turistët e huaj që e kaluan fundjavën në Sarandë ishin nga Italia, Franca, Greqia, Polonia, Izraeli, Irlanda, Norvegjia e deri nga Nigeria. Ky pushtim i Sarandës nga turistët e huaj qysh në muajin prill konsiderohet nga operatorët si një parathënie e mirë për atë që Saranda dhe Ksamili pritet të përjetojnë në muajt që vijnë. Saranda dhe Ksamili janë dy destinacione turistike që kohët e fundit kanë qenë të promovuara në mjaft media të huaja, të cilat e kanë cilësuar Sarandën si perla e Mesdheut dhe Ksamilin si Maldivet e Europës.